Grabitja e banesës së motrës së të fejuarit nga një 27 vjeçar në Tiranë ka marrë përmasat e një tragjedie pasi dyshohej se partneri i autorit, pasi ka mësuar të vërtetën, është vetë helmuar duke ndëruar jetë. 27 vjeçari Kristian Fusha doli të martën para gjykatës së Tiranës ku vendos masa arrestit me burg për akuzën e vjedhjes. Ai ka pranuar krimin ndërsa rezulton se për të njëjtën vepër penale të vjedhjes ishte proceduar dhe në vitin 2018. Ngjarja u regjistrua më 14 korrik, ndërsa 27 vjeçari u arrestua më 20 gusht teksa vinte nga mali i zi. Nga dosja hetimore mësohet se banesa e grabitur ishte e motrës së vajzës, që Kristiani ishte fejuar dhe ku me sa duket banonte dhe e fejuara e tij. Historia ka nisur me denoncimin e pronares së banesës, e cila në polici më 14 korrik në orën 19 ka kallëzuar për vjedhje. Ajo ka thënë se në banesën e saj ishin grabitur dy kasaforta metalike në të cilën kishte 500 euro dhe 60.000 lek, dy pasaporta dhe një sasi monedhash antike. Më pas janë verifikuar kamerat e sigurisë të cilat kanë zbuluar Kristian Fushën me patërisë të dalë nga banesa me një çantë shpine dhe një çantë dore. Kristiani ka pranuar krimin, por ka treguar se i duheshin për këmbën e sëmurë që duhet ta operonte.